Përshëndetje miqtore e Tiranës. Sot jemi në një episod veçantë. Kemi dy artistë të pazakonta, shumë të ndryshme nga njëra tjetra, por i bashkon një pasion. Ajo është piktura. E para është Evisi. Evisi ka mbaruar për administrim biznesi, por më shumë se sa shifrat, i pëlqen që të modifikojë veshjet nëpërmjet veprave të ndryshme të artit. E dyta është Stella. Stella ka mbaruar për ekonomik dhe juridik. Ajo ushtron artin momentalisht në mënyrë autodidakte. E veçanta e saj është se pikturon me trup. Unë juftoj që të na ndiqni deri në fund, kështu ju prezantojmë të dy artistet, Evisin dhe Stellën. Ja ku jemi me Evis Qyrdedin. Evisi, besoj se nuk e lën asnjë pantallon, jeans, këpuc, nuk e di çfarë do lloj veshje të mundshme pa pikturuar apo jo. Tani kam filluar e kam rralluar pak, sepse më përpara, domethënë ishin edhe çadrat ishin pikturuara, edhe çantat edhe atletet. Çdo lloj gjë, domethënë xhupat, çfarë do lloj gjë imja ishte e bëjatisur sa shumica thëshin, Evis, do lësh në një gjithë tjetër pa zhgaravitur. Artistët kështu e kanë fundja. Gjithsesi, fillimisht na vjen shumë mirë që e pjesë e Orës Tiranës. Faleminderit juve. E shikoj që ti po punon, kështu që nuk të vjen keq të të shkëpus pak momentalisht nga puna që po bën. Për momentin po bëjmë është një këmish për femra, është oversize dhe do bëhet komplet pjesa e mbrapsme, do dizenjohet me një siluet femre dhe pjesa e luleve, është gjitha line art, nuk do jetë me mbushje, do më të ndihet diçka me ngjyra, ngjyrat e tokës do përdoren. Kjo është gjithë puna që do bëhet. E kuptoj. Po do të dizenjohet komplet këmisha nga e para, do më të thënë. Mua më pëlqen goldi, ta përdor, dhe normalisht konsiderohet si një këmish që mund vishet darkave. Ti ke mbaruar për administrim biznes? Po, për administrim biznes. Dhe ke vendosur që ti dedikohesh pasionit tënd pikturës edhe të bërit këti loj arti. Pasi, si lindi njërë të dëshirë të këty? Kur mbarova shkollën, normalisht që nuk është se ishte ajo që unë ndëroja gjithmonë të bëja. Ndodhë shpesh, po. Pasi mbarova dhe punët, ndroj një punë, një punë tjetër, ishte pjesa e pikturës që unë e kisha lënë prej shumë kohësht, dhe më thënë që unë kisha qënë gjimnazë në filore, dhe ju riktheva, po në një mënyrë tjetër tashmë, jo me laps, sepse më përpara vizatoja, jo me laps, por me bojra. Dhe fillova pati një eksploziv që shpërtheu në kokën time një periudhë, sepse isha gjithë gjithkohës duke bërë piktura abstrakte, që më pëlqenin shumë, kombinimi ngjyrave është një pikë fort e imja, besoj deri diku, paktën dhe me ato që kam folur dhe me piktorë tjerë që kanë kritikuar punën time ose që e kam parë. Dhe aty ishte momenti ku filloj çdo gjë. Pastaj kaloj dhe pjesa e veshjes ishte, nuk ishte diçka e planifikuar që unë desha ta bëja këtë gjë. Erdhi natyrshëm. Erdhi komplet natyrshëm sepse thjesht u bë rrobat e mia pjesë fillimisht, më pëlqeu ajo gjë dhe mendova pse mos ta ketë dikush tjetër këtë që kam unë veshur. Jam shumë kurioz dhe të di se kush ka qenë piktura e parë që ti ke bërë, më sakt në çfarë veshje ke pikturuar për herë të parë? Ka qenë ndonjë jeans, ndonjë rrobë dal qefi apo zakonisht provohet? Zakonisht provohet, po jo. Ishte xhaketa e parë jeans që është pikturuar, ka qenë e imja, që është bërë komplet me splash, me spërkatje me bojë. Splash është ajo që përhapën bojëra, ngjyrën bojëra. Ishte gjaketa e parë, ishte gjaketa ime që kisha shumë vite që kisha të gjaketën. Dhe tani është e dhuruar në fakt. Më dhëmë pak, por e dhurova sepse normalisht gjërat e bukra kur ja shikon dhe diku tjetër veshur të kënaqen më shumë. Pastaj ishte një t-shirt që u pikturua që ishte me Pink Panther. Ajo ishte e gjëja e parë, do me thënë që u bë edhe një palto, do me thënë këto ishën tre eksperimentet e para nga aty nga ku unë fillova, do me thënë që këto gjë të mija pak dhe siguri që pa. Kanë dalë me sukses. Që shkoj me sukses. Përdej shta dhe janë dhuruar. Pa. Dizenja më e qudichme që të kanë kërkuar në njërë që të pikturosh? Më e qudichme janë, në fakt, kërkesat janë të ndryshme. Nuk është se ka qenë njëra më e qudichme, po... Po njëra më interesante, pra. Te më interesante, po. Më interesante. Te aty ku kam eksperimentuar atë pjesën e ishin këto stilet rock, janë bërë 2-3 gjaketa për meshkuj të ati stili. Dhe unë nga që normalisht nuk është se kam shumë lidhje me atë lloj stili, prapë se prapë më duk shumë interesante që testova veten dhe tek ajo pjesë, sepse
dolën vërtet shumë të bukura. E kuptoj. Ishte një gjë që nuk e kisha provuar dhe më pëlqeu shumë vetja ime, domethënë që arrita të nxjerr diçka aq perfekte të paktën te xhaketa. Cila është dizenja që ti nuk do ta bëje kurrë? Dhe pse? Nuk do të më pëlqente asnjëherë të bëja portrete personale në xhaketa apo në t-shirt. Ka ndonjë arsye? Jo ndonjë arsye, po sepse më duket pak ekzagjeruar, kuptoj që dikush normalisht kërkoj fytyrën e tij te xhaketa apo te bluza. Unë edhe dizenjet që zgjedh janë të gjitha one of a kind, a kupton, jam munduar të aplikoj këtë lloj stili pune. Dhe kushdo që më kërkon informacion, i them këtë dizenjë nuk mund ta bëjmë edhe njëherë tjetër, pasi ajo që unë dua është që secili nga ne të ketë një gjë të veçantë. Diçka ndryshe. Të jetë diçka teke, asnjëherë përsëritje. E kuptoj. Sa kohë të duhet të përfundosh një xhaketë ose këmisha që ti po pikturon? Atëherë, me hamendje them që për këmishën që jam duke punuar do më duhen rreth 3 orë. Pavarësisht se do varet diku dhe do vazhdoj do ketë edhe plotësime, se asnjëherë nuk e kënaqur, po që në rastet të tjera them që për një xhaket që mund të jetë porosi, në rastet të tjera qëllon edhe 5 orë, mund të jetë edhe 2 orë. Kush është? Nuk është asnjëherë. Kush ka që ndoshta piktura se dizenja që ka zgjatur më shumë ose në përgjithësi kush zgjat më shumë për të përfunduar? Më shumë zgjatin fakt është një nga xhaketat që unë këtu e kam pikturuar. Nëse mundem ta marr, ja, t'u tregoj? Po. Patjetër. Okej. Na, shumë e bukur. Atëherë, më pas. Kjo xhaketa shumë e veçantë. Është remake sepse nuk është piktura e Gustav Klimt, por është ideja e asaj pikture dhe për këtë modeshën them gati 6-7 orë që ta përfundoja. Paska detajet, lulet, shumë interesante dhe normalisht dhe mua pëlqeu shumë sepse edhe kur dikush zgjedh diçka shumë të lezetshme për të bërë xhaketë dhe unë e bëj me shumë pasion, domethënë pëlqen pjesa. E kuptoj. Të kanë kërkuar të pikturosh në një veshje specifike, po them intimo. Po, intimo kam pikturuar. Po. Okej, okay, çfarë ke pikturuar? Jo, ishte më shumë ajo që kanë kërkuar ishte më shumë dedikime, kupton? Ishte okay. Thjesht një set brendshme që ishte dedikime personale. Po, dhe ishte thjesht dedikime personale. Në rregull. Faleminderit shumë për përgjigjet dhe për intervistën. Ndërkohë unë po të që ti të punosh edhe të përfundosh atë që ti ke ministër. Jam e rrethuar nga disa piktura shumë të veçanta, ndërkohë po ulem. Ola da. Piktura të veçanta dhe shumë të pazakonta. Pranë meje është Stella. Si je? Mirë, mirë, faleminderit. Ndërkohë edhe nuk dua që të shpërqendroj edhe të tërheq vëmendjen, se ajo që ti bën është do ato përqendrimin edhe do shumë punë, po ndërkohë mund të bëjmë një bashkëbisedim së bashku. Më thuaj pak çfarë po pikturon? Vepra që unë përpunoj aktualisht quhet Të gjithë jemi pak të brisht, e ka një titull paraprakisht, dhe ku më mirë se sa flutura mund të përfaqësoj delikatesën, brishtësin. Sigurisht, kjo pikturë që ti po shikon është në fazat e para, pikturimi me akrilik, ku më tej dhe vetë qelqi përfaqëson brishtësin dhe pjesa e flaturave të fluturës në fazën finale do të jetë me një shtresë rezine, që jep idenë e qelqit dhe kristale. E kuptoj. Sigurisht që dua ta theksoj që kjo nuk është art rezine, nuk është se rezine nuk të punojmë me pigmente, që të japi atë efektin e ujrave, por gjithmonë flasim për pikturë akrilike, e cila do finalizohet pjesërisht me rezinë. Çfarë ngjyrash përdorë më së shumti edhe çfarë ngjyrash do përdorësh në këtë telajo? Varet nga tematika e pikturës, varet se çfarë unë dua të transmetoj me pikturën. Aktualisht do punohen ngjyrat pastel, ngjyrat cappuccino, roz pudër, e cila do vendoset edhe pak e kuqe. Ta shikojmë gjatë punës, do me thënë nëse do vendosë se jo. Thyen, pak. Po, pa tjetër, varet. Ndërkohë që ti punon, se thashë nuk duaj që të pengoj, më thuaj sa kohë të merë të bësh të tila piktura dhe të tila? Varet nga tipologi e pikturës, varet nga teknika, sepse sigurisht nuk është vetë një teknikë që unë ushtroj,
por diku tek mesatarisht 4 javë një pikturë. Ka dhe pikturat të cilat realizohen më pak kohë, po pjesa më e madhe duan 4 javë. Midis profesionit të juristes, ekonomistes dhe artistes piktores, si pëlqen të të identifikoj njerëzit? Unë pëlqej që të më identifikojnë piktore, sigurisht. Edhe pse të gjithë profesionet e mija janë balanca ime, në qoftë se ekonomiku dhe juridiku më mbajnë me këmbë në tokë, piktura më lë që të jem e lirë në botën time të fantazisë, po në botën e brendshme. Tani, besoj që ti ke bërë shumë piktura, do bësh pa fund, po e mban mend pikturën e parë? Ka qenë... Po, e mban mend. Ka qenë një zan? Po, një zan. Bini ka qenë. Po, ka qenë një zan. Ajo, pikturë. Dhe ku e ke varur? Ajo pikturë është në shpinë e Tezës time aktualisht. Tezja. Po, Tezja. Sigurisht familjarët janë klientët e parë. Kam bërë një zan për të tregu mbi një gjethe. Gjethja ishte shumë e madhe dhe zana ishte më pak e vogël dhe te këmba kishte një litar. Gjithmonë për të treguar atë lidhjen e fort midis njeriu dhe natyrës, diçka që është mungon aktualisht dhe kam dashur që gjithmonë të transmetoj atë dëshirën time që kishte më shumë njerëz të lidhur me natyrën. Sa piktura numëron ti, Stella? Nuk i kam numëruar. Në thoj një shtipër... Besoj se 150 piktura po i kam realizuar. 150? Po, në 10 vite. Tani artistët, ti e vetë artiste, e dim që pikturojnë kur janë, po themi, në mood të ndryshme. Ti pikturojnë më shumë, kur janë lumtur, apo kur janë mërzitur? Ka momente të cilat jam e frymëzuar, ka momente të cilat jam jo e frymëzuar. Por sigurisht, çdo pikturë paraqet vizualisht një gjendjen time emocionale, kështu që mund të themi dhe kur jam e lumtur, dhe kur jam e palumtur, dhe kur jam normale, mund të bëj piktura të ndryshme, gjendje të ndryshme. Do të thënë nëpërmjet pikturës ne shohim atë që ti ndjen dhe shpirtin tënd. Ti je piktore që pikturon me gjithë trupin tënd, me duar, vërtitesh këtej për të përfunduar piktura të ndryshme. Po më thuaj pak se sa e vështirë është ta bësh ti këtë gjë. Unë nuk e quaj të vështirë. Unë për sa kohë e ushtroj, ndihem shumë komode, ndihem shumë rehat dhe madje më lejon që të kem një lidhje organike me veprën, me bojrat, me kanavacën, dhe gjithmonë ta thash dhe më parë mishërohet vizualisht ajo që unë kam brenda në shpirt. Pa tjetër që është edhe pasaporta ime në botën e artit dhe u jep një karakter veprave të mija. Identifikohesh? Kjo ka ardhur, po, kjo ka ardhur shumë natyrshëm dhe gjatorve të gjata në studio që unë eksperimentoja, unë gjendesha më mirë duke pikturuar me duar. Dhe gjithmonë linjat e pikturës i krijoja më mirë kur i bëja me duar, sesa kur përdorja aksesor të tjerë, spatula apo penela. Mua nuk më vjen që të them shumë fjalë, sepse jam përfshirë gjitha në këtë punën e bukur që po bëhet këtu. Dhe të them vetëm që nuk përfundon këtu kjo pikturë, Stella do të vazhdoj që ta punoj deri në përfundimin e saj. Të mbyllim kështu episodin tonë për sot, edhe unë vazhdoj përshëndrojmë akoma dhe më shumë. Ju e papshim.